New York është veshur me ngjyrat kuqezi në pritje të takimit të diasporës ditën e shtunë me kryeministrin shqiptar Edi Rama. Takimi përfaqëson një hap të rëndësishëm në angazhimin e diasporës dhe lidhjet e saj me zhvillimet në Shqipëri. Me një postim në rrjetet sociale, Rama shprehu krenarinë për Shqipërinë, e cila sot njihet për arritjet e saj dhe për fjalët e mira që dëgjohen për të në mbar botën. Ai theksoi se është plotësisht i vetëdijshëm për sfidat që presin vendin në rrugën drejt vitit 2030. Me fushinë e bashkimit do të ngrejë flamurin e Skënderbeut dhe Ismail Qemalit në oborrin e bashkimit evropian, shkrua Rama. Ai theksoi rëndësinë e këtij takimi, i pari pas vendosjes së drejtës se çdo shqiptar jashtë Shqipërisë për të votuar dhe zgjedhur udhëheqjen e vendit për 4 vitet e ardhshme. Pjesëmarrësit në takimin e ditës së shtunë do të kenë mundësi të diskutojnë për sfidat dhe mundësit që përballen shqiptarët në Amerikë dhe Shqipëri, si të do të kontribuojnë në procesin e reformave dhe zhvillimeve të vendit. Kryeministri Rama inkurajon të gjithë shqiptarët që jetojnë jashtë vendit të bëhen pjesë e këtij momenti historik dhe të angazhohen në formimin e së ardhmes së Shqipërisë. Takimi do të jetë një mundësi për të thelluar lidhjet mes diasporës dhe ADEU-t, duke ndihmuar në forcimin e identitetit kombëtar dhe në promovimin e vlerave shqiptare në mbar botën.